është datlindje kompanisë, por në vend se të pranojnë po japin dhurata. Tri nga to janë krejt të veçanta. Në 21 vjetorin e saj, Altrade po ndanë çmime të arta tre personazheve të artit që krijimtarinë e tyre e zhvilluan në grupin Treshi për Sheshe. Sërdaj Radagushin, Rasim Thoqin edhe Bekim Krajkuva, dëmonë është fëmija e Ibrahimit Ilicit. I falenderoj shumë, edhe pa i haru edhe bashkëpunëtorët tonë që kena rëftu bashkë. Vet aktorët që gjatë karrierës luajtën më tepër vepra komike janë te të nderuar me mirënjohjet. Është një çmim që u çuditëm një kompani, më marr lakmi që i kanë marrë për Treshin. Por në kësi momente kujtojnë se u mungon edhe mirënjohja shtetërore. Shteti unë zakonisht kur shkon atje në botën e qudinave, fillojnë me të livdu. Kështu që ne të merë mësim prej kompanisë Altrade se që është dëhet mu kujdes për njëtë që kanë dhonë të shkanë. Bashk me dy të parët, pjesë Treshi për Sheshet pati qenë edhe Ibrahim Krajkova Leci tashmë indjerë. Në vend të ti qmimin kompania u andau familjarve. Deri tash ku mendu që gjithë shka është haru, edhe në fakt është haru gjithë shka. Po me këtë trokitje derës të Altredit, disim doko që jënë rinjallë gjërat, në kuptimin që pëndina adhone krenarë. Për çdo vetë që kremton themelimin e punës, Altrade dhuron mirënjohje për veprimtari jetësore. Vitin e kaluar me çmim të artë ishte nderuar në xhmije Pagarusha.